Jeni të fort. Kur të vjen ty pasaj natën atje, thua bo, bo ça ndodhi vlla. Bo, bo ndodhi, nuk ka të fort sot. Mos na shani nga familja, nga jeta, na lini rahat dhe mos na bëni të fort këtu. Një mua ti të njoh ty, nuk du të njoh. Na lini rahat vlla. La e si thoni se unë kam mësuar një gjë çuna nga jeta. Këta njerëzit pse, di si ja bëjnë. Ishte njëri dali, o vlla, unë të vras moton të di, o vlla faleminderit. Ka qenë një çun nga Fieri, çuna unë se harroj kur ishte këtu ai çuni. Ishte një çun, ishte një çun nga Fieri pse ai rri në Rotterdam. E përshëndes atë çunin, erdhi këtu, është shumë pse ai çuni. Ky ky i ka dhënë prova çuna. E shani di si thoshte, o vlla faleminderit, mirupafshim. Ikte ai vlla, një ditë vajte te shtëpia pam, I fuste ca bokse atij ca huj e binte të vdekur edhe ikte. Nuk merresh me llafe ju motrën familjen këta janë barbona çuna. Ë çuna se i kam bërë vetja dy plane në Itali unë ndodhi dhe mua me njërin. Doli njëri si i fort me thikë tha atë të thash pse ta heq qafe thash unë. Po nuk i them emra dy veta i kam pine piketuar dhe një andej nga është jetë tre po dy më kanë ndodhur në jetën time që kam qenë gati Thash një jetë kam unë do ta heq qafe këtë unë se ky më ka ulur mua dhe më ka se o çuna kur ti të shkel bukën tënde dhe do të shkatërroj jetën tënde ti nuk shikon nga sytë dhe ti thua unë ky më kupton më ka ndodhur ca gjëra e thash këtë do e piketoj unë thash unë do ta ruaj pastaj më qetësohem me kohën i kalon këto mendime po për momentin i bën plane ti kur ti ti ta të shkatërron Ca egër thotë s'po bëj egër unë valla Ca bën ti si unë s'jam i fortë valla Fillove ti ere je ti i fortë unë s'jam i fortë valla Unë s'jam i egër na lë rahat tani po thosha ik andej valla ziu me ta të fortët Të fortët me të fortët ne jemi nuk jemi të fortë Kështu ik na lë rahat dhe mos komento me s'do hash bllok po qe për forcë nuk jam i fortë ik ziu me të fortët Po thosha çuna e kuptoni ju Tani dalim te këta parazitat Parazitat Për këta që rri kot dhe merren me llafe, e di sa kanë Shqipëri e çuna? Janë ca tipa aty te lagje ime, të kanë vlla. Është njeri e dy, tre, katër, o vlla, vetëm zmirusha. Rri si si down, u duket vetja inteligjenta të marrin ty për budalla, duan të marrin lojë. Pjellë belaja dhe ti thua pse do rri unë Fier lagja Kastriot pse të merrem unë atyre po aty të njëjtë fytyra ditë për ditë ka 7 veta 7 veta 18 janë kushurinj I ke tërë kundra, të merresh ti me ata i thot, e kupton? Ça të riun aty aty dy birra i, i, i djath, më kupton? Tërve u duket vetja më të zgjuar, ça të riun aty të merrem me budallenjtë dha, nuk du të ofendoj njerëzit çuna po. Tani, më kuptoni mua ju? Vjen e jam i zgjuar se ty thot. Thoshte njëri më, po ti pse e bleve dyqanin këtu ti? Po ti pse nuk e shet? Çka ndodhi herën e fundit çuna që miku Zari, Ta e tregoj këtë histori dhe më falni ju çunat e lagjes Kastriot, po të e tregoj këtë histori vlla. Ishin dy çuna të zgjuar këta, e mbani vetëm për gang. Çuna të zgjuar këta, po me pesë se mua si jeni ju ore, po kur s'ke lek bëhesh i zgjuar. Kapën lek këta çuna i bën ja 30.000 euro, 50.000. Fillun u bën të zgjuar se të bën të zgjuar leku çuna. Kur ti ke lek dhe ata s'kan, Je ti i zgjuar. Kur ti s'ke dhe ata kanë, s'flet dot ti, ja bën zgjuar, se ka lekun ai duhet. Skënderbeu valla. Turisti. Po ça zgjuarsie ke ti më shumë nga mua, re? Po s'ke ti se unë kam fjetur poshtë urave, ti s'ke fjetur. Ja kjo është zgjuarsia jote. Kjo është zgjuarsia jote. Kjo është zgjuarsia jote. Kjo është zgjuarsia jote.